mekanizmi që vën lëvizje botën do të vënë lëvizje edhe këto objektiva në 2024, në viti aktual për personelin, pra për ato që ne tham rekrutët janë 19.5 gati miliard lek të akorduar, ndërkohë që për operacionet që kryen si brenda vendit, që përgjithsisht janë operacione kryesisht me karakter stërvitor, por edhe për operacione ndërkombëtare, Shqipëria është pjesë e shumë operacioneve që kryen qoftë në Letoni, qoftë në Kosovë, qoftë edhe në vende të tjera, dhe për këto operacione, për këto shpenzime janë 14.6 miliard lek të akorduara nga buxheti i shtetit, ndërkohë që kemi investimet, këto modernizimet që ndodhin si në infrastrukturë, në bazat ushtarake, por edhe në mjetet luftarake, janë 14.6 miliard lek për të arritur në një total prej 48 gati 49 miliard lekësh. Thjesht për një krahasim dhe për të kuptuar se sa është rritur shkalla, mund të themi që deri në vitin 2019 shifra nuk i kalonte 19 miliard lekët, pra kemi më shumë se sa 2.5 herë rritje të fondit në dispozicion. Ndërkohë që në 2025-ën rregulli i art ose le të themi ajo via e kuqe e cila është përcaktuar nga Ministria e Mbrojtjes është që shpenzimet për mbrojtjen të mos jenë kurse si më pak se sa 2% e prodhimit të brendshëm bruto. Në rritjet e prodhimit të brendshëm bruto do të ketë edhe më shumë fond në dispozicion, ndërkohë që për investime do të jenë 20% e shpenzimeve totale për mbrojtjen. Në 2025-ën për personelin, sepse planifikohet që të ketë edhe më shumë individ të përfshirë në forcat e armatosura për akomodimin, për ushimin, por edhe për pagesat që rekrutët do të marrin, do të jenë gati 20.1 miliard lek në dispozicion. Për operacionet që do të kryen 15.5 miliard, ndërkohë që për investimet, gjithashtu shifra rritet me gati 1 miliard lek, 900 milion lek, për të shkuar në 15.5 miliard lek, në total do të jenë 51.8 miliard lek. Pastaj objektivi i madh ose pritshmërit me fond të konsiderueshëm gati dy fish në harkun e 10 viteve, 2024-2033, janë për të pasur 73.6 miliard lek në dispozicion vetëm për mbrojtjen, 29.5 gati për personelin, 22 miliard për operacionet dhe pjesa tjetër për investimet. Pra kemi një rritje të konsiderueshme nga viti 2024 deri në vitin 2033, referuar gjithmonë atyre parashikimeve që Ministria e Mbrojtjes ka bërë. Donse në fazën e konsultimit publik na dhe shumë informacione të detajuara lidhur me strategjinë ushtarake të Republikës së Shqipërisë për një periudhë 9-vjeçare, 2024-2030.